Bashkitë e Fierit, Elbasanit dhe Tiranës kanë edhe një hile tjetër për t'i fshehur mbeturinat nga syt e qytetarëve. Përdorin shtretrit e lumenjve si vend grumbullim apo vend derdhjesh e dhurinash. Kjo është pjesë e papërgjegjshmërisë dhe vjedhjes së dyfisht, por edhe talljes. Do të vijojmë me 5 pyetje sot për Bashkinë e Elbasanit dhe për SPAK. A funksionon incineratori i Elbasanit? Çfarë kapacitetesh ditore përpunon? Nëse funksionon siç pretendon bashkia dhe qeveria, pse mbetjet hidhen në shkumbin? Kur në dimër të fryhet shkumbini, ku mendon kryetari i bashkisë se përfundojnë këto mbetje? Kush mban përgjegjësi ligjore kur paratë u merren taksa paguesve, mbetjet nuk procesohen dhe mjedisi i ndotur vazhdon të kërcënoj jetën e banorëve?